Të nderuar të shikues, mirë se erdhët në një edicion tjetër të emisionit Bashkimi Evropian dhe një. Siç po e shihni, jemi para ndërtesës së Sekretariatit për Çështje Evropiane, institucion ky, tek i cili raportojnë mbi 150 institucione shtetërore për harmonizimin e ligjeve, nivelin se deri ku jemi në përputhje me ligjet dhe standardet evropiane dhe pikërisht ky institucion më pas raporton në Komisionin Evropian, prej të cilit edhe sjellet raport. Procesi skriningut i cili filloi më 15 shtator të vitit 2022 dhe zgjati plot 15 muaj, përfshinte 6 klaster, 33 kapituj dhe 3 fusha, 90 ditë të seancave të skriningut në Bruxelles, 850 prezantime të realizuara nga delegacioni i Republikës së Maqedonisë së Veriut, 900 përfaqësues nga 206 institucione të Maqedonisë së Veriut, të cilët morën pjesë aktive në proces, 800 ekspertë të Komisionit Evropian nga fusha të ndryshme, mbi 4500 akte masa regulativa dhe direktiva të prezentuara nga Komisioni Evropian. Sot do të flasim me zëvendës krye negociatoren e procesit të skriningut, zonjën Drita Abdiu Halili, me të cilën do të flasim rreth raportit të Komisionit Evropian dhe çështjet e tjera të cilat do të keni mundësi të ndiqni më pas. Zonja Drita, ju faleminderit që pranuat ftesën të jeni pjesë e kësaj interviste dhe misionit tonë. Ju faleminderit për ftesën dhe mundësinë. Çështja e ndryshimeve kushtetuese mbetet edhe bllokimi rrugës euro integruese, ndërsa procesi i skriningut vlerësohet si tet pozitiv. Kjo krahasuar edhe me Shqipërinë, domethënë procesi i skriningut vlerësohet shumë më lart se sa procesi i skriningut i shtetit shqiptar. Ndërsa Shqipërisë nuk i mbetet ndonjë kusht për të ngjecur në rrugën e eurointegruese. A do të thotë se ndajmë këto rrugët dhe do të vazhdojmë ne ndaras, apo kemi shpresa për të vazhduar edhe më tej së bashku? Po, është e vërtet që procesi i skriningut u vlerësua si proces tet pozitiv, pasi që gjithë procesi u thoq, u përgatit, nga gjitha administrata jon, e udhëhequr nga Sekretariati për Çështje Evropiane, dhe dham rezultatet të cilat priteshin nga ne. Ndryshimet kushtetuese mbetin e vetmja penges, të cilën ne, si shteti, japim vetvetes, apo faktor të saktuar politik. Në qoftë se flas për skriningun si proces, dhe pse ai ishte i suksesshëm, si dikush që isha involuar që nga fillimi në fund, mund të them se jam shumë krenare që arritëm si administrat brenda 15 muajsh të përgatitim mbi 850 prezantime, ku ishin të involuar mbi 1000 administrator nga administrata e Republikës së Maqedonisë së Veriut dhe prezentuam për 100 dit, afër 100 dit, këto prezentime para kolegëve të Komisionit Evropian. Ky është një operacion të jetë, masiv edhe i komplikuar. Mirë po ne arritëm dhe kjo dëshmon se ne jemi të përgatitur, faktikisht kemi kapacitete për të vazhduar negociatat. Problemi politik mbetet problem politik, që ne kemi marrë si obligim dhe duhet ta plotësojmë. Do doja në vazhdim të flasim edhe për pikat kyçe, apo më detajisht të flasim për kriteret në bazë të cilave vlerësohet edhe procesi i skriningut dhe çka do të thotë nëse arrin vendit të hap klasterin e parë, themelet, cilat janë pikat të cilat kanë arritur progres në këtë drejti? Procesi i skriningut, si që thash, është një operacion masiv. Nuk është vetëm operacion teknik, ku spjegohet harmonizimi i legjislacionit ton me atë të EU-s. Faktikisht, në pregatitjen e gjithë prezantimeve, në çdo fush apo kapitull, ne pregatitim një prezantim ku shpjegojmë sa jemi të harmonizuar
me legislacionin e EU-s, me cilat institucione dhe cilat kapacitete. Pastaj kemi pjesën e dytë, ku ne në detajes shpjegojmë atë që nuk e kemi bërë, kur dhe si do ta bëjmë. Procesi i screeningut për gjithë kapitull, gjithë klasterët mbaroi në fillim të dhjetorit. Në korrik të vitit të kaluar, Komisioni përpiloi raport për klasterin e parë, në bazë të cilit raport ne përgatitëm udhërrëfyesit. Ne sot në Bruxelles kemi dorëzuar udhërrëfyesit dhe planin aksional dhe mbetet obligimi tjetër, ndryshimet kushtetuese, për të hapë klasterin e parë. Pra, kushti për hapjen janë 2 udhërrëfyesit, të cilët i kemi pregatitur disa muaj me gjithë institucionet që marrin pjesë, plani aksional si dhe ndryshimet kushtetuese. Pra, në momentin kur ne hapim klasterin e parë, procesi i skriningut është pjesë i gjithë procesit të negociatave. Pra, këtu ju krijoni një pasqyr të qartë ku jemi dhe cilat janë hapat tjerë për të arritur deri aty ku e kemi qëllimin, pra deri në integrimin e plot në Bashkimin Evropian deri në vitin e 2030. Te udhërrëfyesit, për klasterin e parë, ne kemi hapat konkret se si kjo duhet të bëhet, cilat institucione do të marrin pjesë dhe dinamika varet nga ne. Faktikisht, dinamika varet edhe nga ndryshimet kushtetuese. Për të hapur klasterin e parë, ne duhet të bëjmë ndryshimet kushtetuese. Në momentin që ne hapim klasterin e parë, pastaj, ne duhet të pregatitim pozitat negociuse, para asaj komisioni bën një raport për pikat hapse dhe vlerëson udhërrëfyesit ton, dhe pastaj ne përgatitim pozitat negociuse dhe kështu me radhë është për çdo klaster tjetër. Klasteri i parë hapet i pari dhe mbyllet i fundit. Pasi që janë reforma që do të përcaktojnë dinamikën e gjithë procesit ton deri në antarësimin e plot të vendit. Në qoftë se duhet të ndaj, përsa i përket taks klasterit të parë, sigurisht janë reformat në gjyqësor, në reforma në administratën publike, lufta kundër krimit dhe korrupsionit, ndërsa secili klaster edhe kapitull ka sfidat e veta. Për shembull, keni kapitullin 27 për ambientin jetësor, ku ka reforma të rënda dhe të kushtueshme. Prandaj gjithë procesi në tërsi duhet të vazhdoj që të mundemi paralelisht të bëjmë reformat në gjyqësor, në ambientin jetësor, në bujqësi e kështu me radhë. Vlerësim për suksesin dhe zbatimin në kohë të procesit të screeningut u dha edhe nga Komisioni Evropian, jo në raportin mjetor për progresin e bandit në rrugën evropiane, duke konstatuar nivel solid të harmonizimit me legislacionin evropian, si që përmandëm. Për këto ligje qarta zi kam vështirësi për sa i përket zbatimit të tyre në praktik, në rrugën e mëtejme, do të paraqes edhe thirë në këm mungesa jetësimit të vetë këtyre ligjeve. Çka mendoni ju? Po. Është e vërtet që ne kemi një harmonizim solid, këtë si që e thatë, e vlerësoi edhe Komisioni Evropian, mbi 47% të legjislacionit është i harmonizuar, mos harroni se legjislacioni, rregullativat e Bashkimit Evropian janë materie gjallë dhe ato azhurohen në vazhdimsi, kështu që është ne gjithmonë do të duhet të plotësojmë dhe azhurojmë po ashtu edhe legjislacionin tonë. Si që spjegova në filim, në screening, ne dham një pasqyrë të qartë, jo vetëm të harmonizimit të legjislacionit, po ashtu të institucioneve dhe nivelin e implementimit. Prandaj them, vazhdimi i procesit do të siguroj që këto ligje edhe të implementohen me institucione përkatëse dhe me kapacitete përkatëse. Do me thënë, po ashtu ne kemi bë, apo kemi prezentu edhe kapacitetet që kemi si shtetë dhe cilat kapacitetet duhet të i rritim, qoftë kapacitetet njerëzore, financiare, të teknologjisë informative. Pra, i gjithë procesi, jo vetëm harmonizimi, edhe implementimi i ligjeve, shkon paralelisht. Vlen të theksojmë këtu edhe sfidat, derisa folëm për ecurit apo aspektin pozitiv. Çka duhet të përmbushet? Gjithsesi, ku ngecim ne? Cilat janë fushat e detektuara tek të cilat nuk vërehet ndonjë progres i theksuar apo tek të cilat ndoshta do duhet më shumë punë për bërë në këtë drejtim? Sigurisht, në qoftë se marrim për referencë klasterin e parë,
Ne në udhërëfyës detajisht bazuar në raportin e Komisionit Evropian dhe raporti i tyre është bazuar në prezentimet tona të screeningut, kemi një analizë të sakt se ku dhe çka duhet të përmirësojmë. Udhërëfyësit duhet të ceki se janë publike dhe mund të gjinden në webfaqe ku ne kemi përcaktuar masat, si që thash reforma në gjyqësor, lufta kundër krimit organizuar dhe korrupsionit, një pik shumë e rëndësishme është edhe reforma në administratën publike, digitalizimi, për kjo është përsa i përket klasterit të parë. Sfida do të ketë në secilin kapitull. Mirë po, administrata jonë është e përgatitur ti përgjigjet kësaj sfide, po ashtu ekziston edhe vullneti politik i kësaj qeverie. Me siguri kjo edhe reflektohet në raportet e numri qytetarëve të cilët janë euroskeptik po rritet dhe kjo bazohet në analizat e fundit të cilat janë publikuar nga instituti konkretisht demokratik. Sipas jush, çka ka ndikuar më së shumti që qytetarët të ndahen nga mendimi se rruga evropiane është e drejtë apo jo? Po, është e vërtet, kam parë analizat dhe është për herë të parë që në shtetin tonë të ketë një ramje ose rritje të euroskepticizit në realitet ramje të besimit në rrugën evropiane. Është e vërtet se ka shumë faktor, nuk mund të jetë vetëm një faktor. Une e kisha veçuar se një ndër faktorët është edhe procesi i të zgjatur i shtetit tonë në këtë proces. Mirë po, faktori më i madh janë ndikimet edhe desinformatat nga faktor të tretë, të cilëve nuk i konvenon që ne të bëhemi pjesë e bashkimit evropian. Dhe kjo nuk është sfidë vetëm për ne, është edhe për vetë bashkimin evropian dhe këtë duhet ta adresojmë në mënyrë të drejtë, duke komunikuar qytetarët në kohë me informata të sakta se zgjedhja jonë është kjo rrugë dhe për arsyet të cilët të gjithë i kemi të njohur. Dhe vetëm desha të theksoj se në qovë se pak më detajisht shikoni në këto analiza, gjithmonë ka diskrepancë dhe bashkësit etnike të ndryshme si e përkrahin procesit ose ku ka më shumë ramje dhe ku ka më pak. Në të shqiptarët gjithmonë kjo përkrahje është gjithmonë në nivel më të lartë. Tani më po përgatiten edhe projekte dhe reforma prej të cilave dhe do të varen fondet të cilat vendi do t'i thithë nga fondet e kapacitete që i tërheqe nga plani i bashkimit evropian për zhvillimin e Ballkanit Perëndimor, i cili peshon 6 miliard euro. Cilat janë këto reforma dhe cilat do t'jenë prioritetet e cilat do t'i ketë vendi? Plani për zhvillim për Ballkanin Perëndimor u propozua zyrtarisht bashkë me pakon për zgjerim. Dhe të gjithë ne, shtetet e Ballkanit Perëndimor, këtë e shohim si një mundësi, posaçërisht ne në Maqedoninë e Veriut. Vetë plani në realitet është një lloj përgjigje ndaj vendeve të Ballkanit Perëndimor për një qasje më konkrete, më të shpejtë dhe më të prekshme për qytetarët derisa të bëhemi antare e plot e bashkimit evropian. Dua të cek se plani është propozimi komisionit, akoma ka procedura brenda në BE për të miratuar i njëti, me gjitha të cek që unë jam koordinatore, emruar po ashtu nga qeveria bashk me gjithë sistemin koordinuës të planit për zhvillim, dhe ne e dham këtë përgjigje që organizuam me njëherë, sepse e shohim si një mundësi shumë të mirë, me 6 dhjetor, dorëzuam prioritetet bazë që ne mendojmë se duhet t'i ndjekim dhe për të njëjtat të marim fonde. Si që thash, kjo është vetëm një propozim, në muajt në vijim, nga janari deri në mars, së bashku me Komisionin Evropian, ne në detaje do të punojmë për t'i definuar prioritetet, të cilat pastaj nga projekte konkrete edhe do të finansohen nga Bashkimi Evropian. Këto fonde nga 6 miliard euro janë për gjithë Ballkanin Perëndimor me portfolio për secilin shtet veç. Sigurisht kjo do të jetë e kushtëzuar me reformë. Pra, ne kemi përgatitur tani më planin e reformës, i cili po ashtu është publik, po ashtu diskutua edhe në parlament dhe ka një përkrahje mund të them nga të gjithë, sepse shihet si një mundësi që qytetarët të ndjejnë, të prekin,
përfitimet e Bashkimit Evropian në rrugën derisa të bëhemi anëtarë e plot. Kur flasim për fondet, cilat janë përfitimet ekonomike për qytetarët, beneficionet të cilat i kanë ata për mirëqenien e tyre, nëse te i kalohen sfidat që vendit të bëhet pjesë e Bashkimit Evropian? Çka përfitojmë ne? Sigurisht që ka shumë përfitime. Për momentin, si shtet që negociojmë, ne përdorim IPA fondat apo fondat paraqasëse. Dhe në momentin që ju bëni antare, kjo ndryshon plotësisht, sepse ju keni qasje në fonde strukturore dhe kohezive dhe të bujqësisë. Dhe në fillim, ne si shtet do të jemi neto përfitues, faktikisht do të marrim më shumë fonde se sa që do duhet të kontribuojmë në buxhetin e EBS dhe kjo do të vazhdojë derisa të arrim nivelin ekonomik dhe të prafërt me shtetet tjera të Bashkimit Evropian. Ktu flasim direkt si do përfitojnë qytetarët. Me ato fonde ju shpejt do të mund të bëni infrastrukturë, impiante për pastrimin e ujrave të zeza, pra një ambient më të mirë. Ndërmarjet e vogla dhe të mesme do të kenë qasje në fonde që në përkthim do të nënkuptoj standard më i mirë, mundësi për punësime. Po ashtu, një sasi e madhe e fondeve investohet edhe në bujqësi. Këto janë vetëm një numër i vogël i përfitimeve dhe po e lidh me pyetjen tuaj për euroskepticizmin, të gjithë bashkë, ne si shtet edhe Bashkimi Evropian, po bëjmë strategji komunikimi për përfitimet, sepse njerëzit është e vërtet që nuk janë shumë të informuar. Zhvillimet politike në vend, më konkretisht caktimi datës së zgjedhjeve dhe vetë procesi zgjedhor, a mund të pengoj zhvillimin e këtyre reformave, apo të jetë ndonjë pengese proceseve të cilat janë në zhvillim e sipër? Po, unë dua ta them edhe një herë, shumë qartë, se pengesa e vetme e vazhdimit të procesit është mungesa e vullnetit të disa faktorve politik për t'i bë ndryshimet kushtetuese. Sepse procesi zgjedhor si i tillë, nuk do jemi as shteti i parë as i fundit që kemi negociu gjatë procesit zgjedhor. Pra, pengesa janë ndryshimet kushtetuese. Procesi zgjedhor si proces zgjedhor. Sigurisht që ju nuk mund të kaloni ligjet në parlament e kështu me radhë, pa ajo nuk pengon administratën të vazhdojmë në qoftë se hapet klasteri i parë, për shembull që të përgatitim pozitat negociuese, të përgatitim gjithë ato dokumentet për të cilat kemi nevojë, pra si proces teknik nuk ka pengesë, por pengesa është politike të cilën të gjithë kemi shumë të qartë. Kthehemi prapë, do me thënë të pengesa kryesore ajo e cila në tangon të gjithve. Ndërsa çështje thelbësore është edhe bashkëpunimi i institucioneve të Maqedonisë së Veriut me institucionet e Bashkimit Evropian. Në çfarë niveli kemi arrit, ka arritur të krijohet ky bashkëpunim, pasi që rradhën e kaluar biseduam se deri në çfarë niveli jemi, por është një sezon i ri për qytetarët, do duam të dinim se deri ku jemi tani. Kështu, bashkëpunimi mes institucionet dhe tona dhe Komisionit Evropian dhe institucioneve më gjarë në Bashkimin Evropian, gjithmonë ka qenë i mirë dhe sigurisht që ai ndërtohet dhe përmirësohet në faza. Ajo që mund të them me shumë kështu siguri dhe njëjtën kohë jam falënderuese është se në këtë periudhë ne kemi pas bashkëpunim të shkëlqyeshëm edhe me Komisionin Evropian, me Drejtorinë Gjenerale për Zgjerim, edhe me kolegët nga delegacioni i Bashkimit Evropian në Shkup. Sigurisht që edhe institucionet tjera kanë komunikimin e tyre, për sekretariati për çështje evropiane, si koordinatore e gjithë këtij procesit, mund të them edhe të vlerësoj se kemi një bashkëpunim të shkëlqyeshëm. Dhe këtu duhet të shfrytëzoj rastin që të falënderoj edhe kolegët tonë nga Komisioni, të cilët jo më pak se 800 persona në këto 15 muaj u angazhuan për të dëgjuar prezantimet tona, për të marrë shënime që pastaj të përpilojnë raportin. Kjo edhe tregon edhe pozitivitetin të cilën e kanë paraqitur edhe vetë raporti apo të cilin e kemi marrë. Dhe unë do doja që për në fund, nga përvoja personale që keni, gjatë gjithë kësaj periude, gjatë procesi screeningu, gjithashtu edhe jeni të kyçur si institucion edhe në zhvillimet politike, edhe në sferat e ndryshme. A kemi shpresa që të arrim 2030-in dhe tjetë të vazhdojnë aktivitetet dhe përpjekjet për të arritur këtë synim dhe këtë ëndër të cilën e kemi dhe besojmë në këtë ëndër? Absolutisht po, dhe përsëri e them nga
përvoja personale. Kur filloi procesi i screeningu, sigurisht që kishte skeptik dhe për këtë pjesë që thonin se do jetë pa mundur të organizohen gjithë të institucione dhe administrat për të mundur që të prezentojmë veten si shtet në Bruxelles. U dëshmua e kundërta se po kemi edhe kapacitete, edhe mundësi sigurisht që do kemi nevoj për ndim nga miqtan ndërkomtar, mirë po, kapacitete Macedonia e Veriut ka për të vazhduar procesin, për të mbaruar procesin, në vitin 2028, pastaj 2 vjet të jetë periudat e ratifikimit, e vetmja pengesë, si që thash, është vazhdimi i procesit, jo fillimi, pasi ne kemi filluar procesin, me screeningut procesi oficialisht ka filluar. Vazhdimi i procesit me hapjen e kapitullit të parë. Ne kemi një platformë shumë të qartë, me hapa të qartë, çka duhet bërë dhe kur. Dhe jo vetëm çka duhet bërë dhe kur, po për këtë dhe kemi përkrahjen e madhe nga Bashkimi Evropian. Pra unë jam jo vetëm optimista, po edhe realista. Për fund vit, kemi, do të kishit edhe mundësi që të adresonit ndonjë porosi për qytetarit, apo krahas optimizmit tuaj, do shta dhe donit edhe diçka të shtoni në këtë drejtë. Njëherë duhet ju falimderoj për ftesën, për punën që përgëzoj që ju e bëni. Duhet të shfrytëzoj rastin të falimderoj edhe njëherë gjithë administratën për punën e shkëlqyer që kam bënë në këto 15 muaj përsa i përket procesit të screeningut. Gjithë teleshikuese dhe gjithë qytetarëve të Republikës së Maqedonisë së Veriut, ju uroj një vit të mbar, me shëndet, suksese dhe takimi të qartë, se rruga e vetme përpara është drejt Bashkimit Evropian. Unë kisha nderin dhe kënaqësinë që të kisha sonte dhe të gjithë ata që na ndjekin dhe na shikojnë, por edhe na dëgjojnë në Radio Shkupi, të faleminderit shumë. Faleminderit, Nora.